Për shëndetin nëzënës të dashur Po fillojmë orën e gjuhës Shqipe Njësia për sot është ESE Epopeja u qëkës Kujtojmë dëshmorët Fusha kurikullës, gjuhët dhe komunikimi Lënda gjuhë Shqipe Klasa 7 Shkala 3 Mësim dënëse qëndresa i Brajberisha Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore shkruan ESE me tem të caktuar përdor drejt hapat e ses. Fjallet kyç, drejt shkrim, bukur shkrim. Që eseja? Eseja është një loj shkrimi i shkurtër, që ka në bazë faktin dhe jo të rilimin. Ajo është një loj teksti për të cilit dikush shprej bindjen, mendimet dhe ndjenja të veta, lidhur me një ide, përjetim Libër ose tekst të caktuar. Ese mund të jetë edhe një artikull i gjatë apo i shkurtër me karakter kritik për një tem të caktuar, po ashtu edhe një shkrim jo letrar që shprej një pikpamje personale rrët një teme. Struktura e eses Struktura e eses përbët nga tri pjesë të melore të cilat janë hyrja, ku hapet tema, përmbajtja, ku jepet fjala tematike, paraciten argumentet, shtjelohen idet, përshkruhen holësit e të tjerë në varësi të temës e eses, dhe mbyllja, ku nëzirën përfundimet, përmbledhet opinioni, rëth temës ose fakti që trajtohet. Si mund t'i ndajmë eset? Eset mund t'i ndajmë në ese përshkryese, argumentuese, ese shpjeguese dhe ese vlerësuese. Qka parachesin lojët e eseve? Për shembol, eseja përshkryese. Pikturan me fjal një sken, një përson apo një nxarje. Eseja shpjeguese, shpjegan informon, analizon dhe interpreton. Eseja argumentuese ka përsynim të bind ledzuesin duke siel argumente e fakte të shumëta, se një vendim që është marë është i drejtë, ose kërkan të bind ledzuesin për pozicionin e duhur që ka mbajtur mbi qështje të debatueshme që ka trajtuar dhe eseja vlerësuese ka apërsynim të vlerësoj përmes fakteve dhe argumenteve, situatën ose një problem të caktuar, si dhe të propozoj rrugë dhe mundësi për të përmirësuar apo për të zhvilluar në mënyrë të pranueshme problemin. Eseja kujtojmë dëshmorët. Kemi përzgjedhu një ese nga një nëzënës i klasës e shtatë me 5 mars të vitit 1998. Drenica ishte rrethuar nga forcat serbe, me mira trupa ushtarësh me armatim të rënd. Po thuaj se e gjitha jo ja ushtri ishte e drejtuar ka prekazi dhe qëlimi kishte shfarosjen e familjes e komandantit legendar Adem Jashari aty ndodheshin po se gjithë familja e tyre. Tanke topa të vendosur e dhlajgjës, po vilnin zjarë, dhe i të shtëpive të jasharajve, që kishte e bura, gra dhe fëmi, të cilët po përbalëshin me vdekjen, që ndrejsa jasharajve zgjati 3 ditë e tri net. Nga një goditje topit në shtëpi, u vëran për njëherë të rembë djetan të e familjes jashare. Në atë masakër, shpëtoj vetëm një vajzë, e ajo ishte besarta jashare. Ajo që ndodhi në atë kohë, ishte dëshmi e gjallë për botën e qytetruar dhe për gjegjësit e asaj politike. Fatë të tilë, patën edhe familje në mbarë Kosovën. Vetë fjala luft është e rëndë e rëndë se me të njerëzish, se djegë është ka rëndë, se kërkon sakrifica të më dha. Ndaj luftën nuk e do njëri, por në disa raste ajo imponohet. A të herë duhet përbalur me gjdo sakrific për ta mundur atë, për ta fitua lirin e për ta bërë zhvillimin. Shqiptari nuk ka qenë as njëherë luftë në zitës. Mirë po, sa herë që i huaj i ishte imponuar, kemi ditur të përbalëmi me heroizëm. Pra, e gjitha e luftë duke e përfshirë të gjithë Kosovën. Në atë ko, rruga e vetme në për të cilën e cënë historia, ishte liria. Kalojnë vitet, kalojnë edhe shekujt, e kujtimi për dëshmorët mbetet i freskët në mendje tona, në kujtesën ton historike. Breza që vinë do t'i mbaj në zemër dëshmorët, sepse liria ndërtohet me jetra, ndërtohet me gjak, ndërtohet me dëshmorë, ndërsa dëshmorët janë deri dhe krenaria jonë. Martirët e këti populli që gjithëher si duan të afitojnë lirin ndër shekoj e me mund e sakrificë. Dëshmorët rinjallën sot dhe festojnë bashkë me ne lirin. Këta dëshmorë që sakrifikuan atë shumë mundësuan që ne të agëzojmë këtë liri. Pra ndaj, duhet të nderohet dhe kujtohen gjdoherë në të gjithë Kosovën dëshmorët janë vet liria jonë. Liria është ideali më i rëndësishëm njerëzor. Është fjala e vetme që vetëm e ka të shkronja e përmbledh gjithë botën. Lavdi dëshmorëve që dhan jetën për liri, që ne e gëzojmë sot. Kjo pronxënës të dashur ishte një ese. Kujtojmë dëshmorët dhe ne shpresojmë që edhe ju brezat e ashëm do t'i kujtoni gjithmonë dëshmorët. Ju falem për vëmendjen, miru pafshim.